Sigurisht se kolegët kanë treguar, kemi me 17 shtator në ora 10 seancën plenare. Ashtë do të ketë raportim të Kryeministrit të Republikës Kosovës për marrëveshjen e arritur në Bruxelles me 25 gusht 2015. Do të kemi edhe dy projekt ligje cilat janë në shërtim. Një të në kodë do të kemi edhe një interpellancë Ministrit të Bujqësisë. Në fakt, dëshiroj në rëndë parë të bëj një gjusëm reagim. Kolegët e opozitës cilët ishin ledhen e kryesis të kuvendit, veçanërisht kryetarët e grupe parlamentare të partive opozitare, sot kanë qenë ledhen e kryesis kuvendit, po në fakt kanë komunikuar më tepër me ju mediat ndërruar asesa me ne në kryesi. Kisha dëshiru që hera tjera, për i respektit, të jenë ma tipër aktive dhe dëgjojnë gjithë bashkarisht lidhër me shqetsimet edhe materin cilët trajtuat në kryesin e kuvendit, për arsye se marveshja e 25 gushtit është në interes gjithë qytetarve tonë dhe gjithë jemi të interesu me ditë që ka në atë marveshja edhe si ta trajtojnë. Kryesia e kuvendit pas largimit sheva grupe parlamentare ka nxjerrë një vendim i cili ka qenë kërkesa e kryeministrit për informat, por në bazë një rezolute në vitin 2012, cilën e kanë dhirë Kuvendi i Republikës Kosovës, Qeveria e Republikës Kosovës është obliguar që të ketë raport në Kuvendin e Republikës Kosovës, dhe kjo do ndodhë një raportim i Qeverisë, në beat qka ka në marveshje, për arsye se edhe në ledhen e kryesisë aty, përmendëm se ka edhe disa gabime cilat a janë teknika, apo cilat janë, e që arreqë marveshjen e telekomit, thuhet se do tjetë me 1 janar 2015. Grupe teknike duhet me shqyqu materialet cilat punojnë, veçanërisht lider të ty në politikë, para se me në nënshkru. Edhe njerë për e rritheksoj, ne si deputet edhe Kuvendi i Republikës Kosovës jemi të obligum me mbërojt Kushtetutën e Republikës Kosovës, Ligjet e Republikës Kosovës edhe interesin nacional qytetarëve të këti vendi, edhe kemi me qenë serios. Kisha pëtu edhe partit opozitare që para prakisht ta konsumojnë debati për arsye se Kuvendi është vendi ku munden mas mire me bisedu edhe me ngritë gjitha qashet, unë që se e kam para pregadit projektin e tyre për të shku në opcionet tjera, atëherë të pak të ndëgjët ta kinë mirësillin që kur debatujmë të jemi bashkarisht për arsye se vërtit sot nuk e seriose. Bisedun me ju, dolin ju drejtun ju, një të nku nuk e mërëm vesh asë një aspekt se qka thanë e cilat kënë vritit e tyre. Një shqiptarë luginën e Preshevës, apo blazëri tonë, i ka përfaqësuesit e tyre legjitim, cilët janë zjedhë si këshiltarë komunal në komunat e banuara shqiptare, kanë sovranitetin e tyre dhe autoritetin për me marë vendime. Nuk do dëshiroje që të kishëm relativizim ose një reakcion me situatën cilën e kemi në Kosovë, adabe kam për obligim me i përfacu interesat e qytetarve shqiptarë cilë të janë atje, na si institucionet Republikës Kosovës nuk kemi me pra asë një moment mi ndimu atyre, por të vendimi i tyre cilën e kanë marë, është vendim i tyre autokton me asë një ndikim nga institucionet e Republikës Kosovës. Kjo do të ishte për pikën cila është ma kryesor në bisedës juj, se i përket opozites apo protestat, mirë është me konsumu debatin gjithë bashkarisht në kuvend. Kam me pas hapsir, tjenë t'i drejtuon edhe qytetarëve të vendit, për mes transmitusit publik si transmituat, shqecimet cilat i kanë, gjithë bashkarisht bisedojmë asë njani pejnive, asë ma shumë, asë ma pak se dojmë këtë vend, gjithë bashkarishë mundohëm për këtë vend. Po, si do që tjetë është të drejtë e ty nështë, zdo vepremë, edhe mi në rrë qeverinë.